Kriza ekonomike në Europë ka ndikuar në përkejsimin e shëndetit mendor të kënjërzit. është këj përfundimi një studimi të King's College London në Britani. Se si pas studimi që është kryer në vitin 2006-2010, papunësia është rritur të këpersona që kanë patur probleme. Gjatë kësaj kohë e norma e papunësis të personat që kanë shfaqur shenja stresi dhe të regullimesh, ka varjuar nga 12.7% dhe në 18.2%. Më të prekurit nga këto pasoja kanë qënë meshkujt dhe njerëzit me arsimim më të ullët se të tjerët. Shkencetarët kanë bledhur të dhëna nga 20.000 vetë në 27 vendet të bashkimit e Europian. Ata kanë marrë në shqyrtim sildet e personave me probleme mendore dhe normat e papunësis në këto vende. Për njerëzit që nuk kanë vojtur pasoja mendore në të njëtën periud, norma e papunësis ka qënë deri në 10% me ullët se sa grupi i parë. Ekipi kërkimor i King's College London zbuloj se mendimet negative të personave me probleme mendore kanë qënë një faktor kyç në rritjen e papunësis në Europë.